si gjatorëve të natës kanë ndëruar jetë. Lëzim Esul ka që në moshën 18 vjeçare ka nisur punën në ambientet e uzinës së përpunimit të thellë të naftës në Ballzh. Sot 54 vjeçë, teksa ndodhet në ditën e 8 të grevës së urisë, tregon se që në moshë të re ka mbaruar shkollën për përpunimin e naftës dhe pas disa muajsh ka nisur punën. Për 35 vite ajo ka punuar si teknologë në repartin e transportit, ndërsa tregon se puna e gjatë në këtë uzinë ka qenë e vështirë. Teknologë, sot. Ati ka më bërë dhe syri. Po, ju jeni invalide? Po, invalide. Në qëfar moshe keni shkuar në uzinë? 18 vjeqë. Vinim direkt në shkolla, kam bërë shkollën për punim nafte. Në qërëshor kam barua shkollën, në tetor kam fillur punë. Si shumë kolegë të tjerë, edhe ajo ka 26 rroga të prapambetura në uzinë dhe gjendja ekonomike është shumë e vështirë. Po sa ishte shtetë, kemi qenë në regullë dhe ne ifnin atë që në takonde, kërë thonë rrogën. Pas i filloj privatizimi, patëm probleme. E do mos të kote fundit, në kanë lërë me 26 rroga, pa që do bërë, ku do vemi. Familja prej 5 antarëshe, me 1 milion lek borgjë në dyqane, me lullzimin invalidit të punës dhe me kredit të pashlyera, dikur mbaj vetëm me rrogën e saj që nuk i ka më. Gjithë dyre viteve, si a keni bërë, keni marë borgjë në për dyqanet e Ballzhit? Në për borgjë, në për njerës, me kredira. Sa ka arritur borgjë më i madh që mund të keni marë në një dyqan? Po 1 milion lek. Se do, që do marrësh? Do marrësh ilaçe, do marrësh rroba, sapune, çan këto gjëra të shumë. Punëtorët e rafinerisë të Ballzhit nisën grevën e urisë 25 ditë më parë, por pas rëndimit të gjendjes së tyre, burrat ndërprerën refuzimin e ushqimit për t'u lënë vendin grave 8 ditë më parë. Naftotarët dhe bashkëshortët e tyre i kërkojnë kryeministit zgjidhje përfundimtare për problemin e tyre.